thua vazhdimisht që djem beqar duhet të martohen. Po, e kom thonë, se mohoj. Por, kur mundësit nuk ekzistojnë, se me thonë martohu hoxh, është shumë e thjeshtë. Mirë, mashallah, ka drejt kjo Habibi. E di që ketë drejt e vëlla për Zotin. Ishte i erë, tha, në Stradini. Edhe vjen një onë i ankohet për komshion. Masë dhe maroj, tha, ketë drejt, tha. Masë i gjysore vje komshion. Tha, në Stradini, tha, këshu ma ka bo komshion. E në gjoj, në Stradini, tha, ketë drejt, tha. Tani quni pa një gjoj, dhe abaj, tha, po si ka mu si, tha, erdi i pari, tha, i the ketë drejt. Erdi i kuj dyti, tha, i the ketë drejt. I tha në Stradini të birë, dhe ti tha që edhe ti ketë drejt, dhe edhe ti ketë drejt. Kështu Habibi, edhe kjo Habibi që ka po pytin ka drejt. Që do të thotë fjara kur nuk me kanë zhdekët la, kur thotin mundësia nuk eksiston, do thotë që është, janë shumë gjinia femnore nga si përfaqa e tokës. Ndërko që premisat janë që janë gjithmonë më shumë numër. Dhe zdo të bëhet kja meti, dhe i sa të shkojë raporti 51. Kështu që prit se keko, prit se keko, alhamdulillah, nëse vrit me një. Ka Habib, ka, por se një ju duhet kërkoj. U s'kam pa në jepë shumë tudhet në i gocë nga kati tretat, jam beqara, ka në i qunë këtu poshtë. Snod, mera në i gocë nga kati tretë, snod. Ama duhet me kërku, në kati tretë mund ketë 20 gocë a beqara që presin, shpresën, yllin, dritën, princin. Po si kërkon kush? Edhe këto poshtë presin që të shofin diçka. Namaz janë veç e veç, gjitha ne veç e veç, edhe s'ka, ka sa të dush, ka, por duhet mu update-u, duhet mu interesu, duhet me pyt, duhet mu registru ke kleoni, me lonat të dhonat, e kryu dosjet. Po, që problemi ka? Jam ka gjvjesh, foton, gjonat, kam këto, edhe temi, si shumë të, kërkesa, kritere, edhe motrat, anej, edhe qunat këtej, edhe inshallah bon zoti hajër.